Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Habit 60 vjeqare, kjo bivë më shkryu dhjamin dhe më uqy në nga mëlqia. Mëlqia juaj punon shumë për të filtruar substancat e dëmshme nga mjedisi i ashtëm, a i rindotur, tymi duhanit, ushimet e ndryshme, sheqernat, alkoholit të tjera me funksionin e dur të mëlqis dhe veshkave trupi detoksifikohet në mënyrë naturale. Me gjitha të në kohë dhe mjedis në të cilën jetojmë, jemi të ekspozuar në substancave të ndryshme negative dhe organizmi në është gjithashtu i vështire të luftoj me të gjitha ndikimet që mund tjeti ekspozuar trupi jua. Shëndetit të gjithave organeve varet nga funksionit dur i mëlqis dhe detoksifikimi regull të zajnë. Ky proces i balancimit kimik të organizmit është thelbësor për largimin e toksinave nga trupi, që na i thithin përmes një ajri të ndotur, ushqimeve, alkoolit dhe ndryshimeve cilësore të jetës. Përveç shmangjes së substancave të dëmshme, ne mund të përfshijmë ushqime dhe zakone të shëndetshme në dietë dhe në stilin e jetës sonë, për të ruajtur dhe për të promovuar shëndetin e mëlçisë. Një prej këtyre është edhe përdorimi i çajit me rrënjë të lule radhiqese rënja e lule radhi që është një lach shekullor për të mthin dhe për mëlqinë dhe njët për vetit e sajt diuretike. Në gjithashtu pirja e qajt në vënd të kafes është një zakon pozitiv që mund të futë jetën tuaj në një reduktim të numrit të toksinave që fute në mëlqi. Përveç qajt me rënjën e lule mund të përdorë një edhe shafranin e indis. Shafrani indisi i lach është një erëzë me njërin tensive plot me veti antioksiduese. Veprimi i tij është të shumë i fuqishëm në ruajtjen e shëndetit të mëlçisë. E mbani në kuzhinë dhe kombinoni me ushqimin tuaj të preferuar të shëndetshëm. Shafrani me mjalt janë një kombinim perfekt për shëndetin tuaj. Gjithashtu në ndihmë mund t'ju vëjë edhe përdorimi i farave të lirit, të cilat janë në fara shumë të mira për shëndetin tuaj dhe mund të sjellin si ndryshime rrënjësore për dhjamosinë e mëlçisë. Acidet yndyrore regulojnë lipidet e trupit dhe reduktojnë sasin e yndyrës të depozituar në mëlqih. Mi afton të pasuroni smuthin, muslin ose të rëshërën tuaj të mëngjesit me një lukë gjedhe me këto fara. Një alternativë është sigurisht acid i yndyrore omega 3, të cilat gjithashtu mund të ndihmojnë në për këto qëllime, e cilat mund të ofrojnë shëndet më të mirë për trupin dhe mëlqinë të uaj. Ushqimet e pasur me fibër janë një zgjidhje ideale për shëndetin e mëlqisë së suaj. I tjithë ishte edhe rasti i të shërës i cili do ju ndihmuje të umbisni në pesh dhe të mbani mëlqinë më të shëndechme. Ushqimet me ju ndyrë Patatet e skuqura dhe hamburgerat janë një zgjidhje e keqe për mëlqinë. Si pas të dënave ushqimet e pasur me ndyrë të ngopur vështirësoj në punën e mëlqis duke nëzitur inflamacionin e duke sëmurur këto organet brokoli dhe perimet në gjashme me të embroj në mëlqin nga së mundjet që asa i kanuse. Kombinojeni me bajame, boroni ca të kuqa dhe hudhër në mënyrë që të përfitoni në maksimum për të pasur një shëndet më të mirë të mëlqis. Nëse pini 2 deri në 3 kafe në dit, mund të mbroni mëlqin nga dëmet e shkaktuara prej alkolit ose ushqyërjes të pashëndechme. Pashë Tregoni të kujdeshëm edhe me përdorimin e sheqerit. Sheqeri është i dëmshëm për mëlqin, sepse e shtyna të të prodhoj më shumë e ndyrë, në një periuda fatë gjatë të përfundoj me dhjamosje në mëlqis. Qaj e shilë është i pasur në antioksidant, që i umrojnë nga disa lojet të tumoreve. Kjo vlenë për qajrat organik të nzekte dhe jo për variante që shite në dyqane, që ka në përqindje jo do thënë se të këti qaj. Një peshe mirë trupore, është edhe uj që konsumoni e pasi mund të mbaj mëlqinë të hidratuar. Pini uj në vënd të pjeve të gazuara dhe të të kurseni shumë kalori dhe gjithashtu do të lehtësoni punën e mëlqisë suaj. Bajamet janë një burimi shkëllqyër i vitaminave që mrojnë mëlqinë nga dhjamosja. Bajamet janë të mira për zemrën da i përshini gjithashtu edhe në salata ose si snake për ushqimet e shpejta. Shmangni produktet e përpunuara me shumë krip, konsumoni më shumë perime të freskta dhe mos bani kripën në tavoli. Spinaci ka shumë antioxidant që mbrojnë në mëlqin. Kombinoni spinacin edhe me hudhër, vajulliri dhe djath parmigjano në mënyrë që të stifni një vak të shëndecëm dhe të shishëm për organizmin tuaj. Ekspertët këshilojni që duhet të tregojni të kujdeshëm edhe me pjetë alkoholike. Pjetë të tepër të alkoholike e dëmtojnë në mëlqin ndaj është më mirë që ti refuzoni ato. Kanela, Rigoni, Sherebella dhe Rozmarina janë burime të mira të antioksidantve të cilat japin jo vetëm një shjet në gatimeve, por gjithashtu edhe një punë më të mirë të mëlqisë suaj. Nëse do në një mëlqit të shëndechme dhe të mbrojtur nga dhjamosja, ose se së mundjet të ndryshme të saj, të regoni të kujdeshëm me ata që konsumoni. Së mundjet e mëlqisës së dhjamosur ose mëlqia e ndyrore janë një nga akumulimet kryesore të qelizave të dëmtimit të mëlqisë në ditët e sotme. Pasit ta gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe të në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe miqët e tu. Mëlqia është ndër të gjitha organet që kryenë funksione komplekse në trupin e njeriut. Me një peshë për 1 kg 500 gram, ajo është gjëndra me madhe e trupit që lua një rol themelor edhe për metabolizmin torë. Ndër funksionet e saj është pikërisht, a i rënditje së lënë ushqyese të përthithur nga zorët. Në përmjet proceseve kimike specifike e në fakt, ajo jo shëndronë shumit se në lënë vë ushqyese në acit e yndyrore për të përdorur në rast nevoja ose për të ruajtur në indet dhjamore. Me gjitha të kjo mekanizm metabolik është i mbingarkuar me lipide të cilat mund tjene të brëndshme dhe kaloj në 5% të peshës të saj, e që quet mëlqia e dhjamosur ose mëlqia e ndyrora. Simptomat shpesh nuk janë shumë specifike ose mungoj në fare, duke bërat e bërat të një sëmundje të vështirë për të diagnostifikuar. Prandaj duhet të tregojnit të kujdeshëm me atë që vëreni në trupin tuaj. Quhet ndrysh edhe se mundja e mirë që njerëzit sepse zakonisht shkaktohet nga një dietë me kalori të larta e pasur edhe me yndyra të ngopura. Dieta e mëlçisë yndyrore në fakt siguron një dietë të shëndetshme dhe të ekuilibruar me pak yndyrë. Por çfarë saktësisht është mëlçia e yndyrshme dhe si ta kurojmë atë pa pasur probleme ose ta parandalojmë atë në kohë? Mëlçia e dhjamosur ose stenoza hepatike është një gjendje klinike e karakterizuar nga një akumulim i tri gliceridave në qelizat e mëlqis, më shumë se 5% të peshës të vetë mëlqis. Konsiderohet si reagimi mëlqis ndaj stresit metabolik, i cili me kalimin e viteve mund të zhvillohë në format të rëndat të sëmundjes, si që është edhe ciroza e mëlqis. Kuadri klinik është i njash shumë atë të stenozës alkoholike, por prek edhe njerëzi që nuk konsumojnë regullisht alkohol ose bëjnatë në sasi modeste por le të shohim mekanizmin e sëmundjes. Mërqia konverton shëqerna në ndyra për të kryuar furnizimin kur është e nevojshme. Me gjitha të kursasja e shëqeri dhe ndyres në djetë është shumë e lartë, ajo mund të sjedhe dhe shumë ndryshime. Mërqia ruan në e në për të arsue, pra duket me i malë se normalja. Trupi njeri u ka veqori të ndjeshme dhe që kur bëhet fjala për ushqimet të një pas të cilat, vazhdimisht ne i konsumoj. Tregoni të, të kujdesu me ushqime që përfshini në djeta tuaja, pasi ndryshimet kryesore të metabolizmi do të sjedhin edhe ndryshimet dhe luhatjet të dhjamit në mëlqi. Mëlqia, mëlqia trupi një rjut ka një veqori pikërisht në reagimin da i por duke njësur një proces inflamator, kjo ndodhe dhe që mëlqia të përgjigjet da akumulimit të ndyrës së dhjamosur. Pranda stenoza e stenoza hepatike që në një përgjigje inflamatore që shkakton një mekanizëm brojtës të qelizave tuaja. Kjo ndoll edhe mëlqia sugjerot që të ketë më shumë më dhjamë në trup dhe të ketë gjithashtu ndikime negative në shëndetin tuaj. Pranda stenoza e stenoza hepatike që në një përgjigje inflamatore të shkaktuar nga mekanizman brojtës që vetë qelizat kanë. Kto duke interpretuar këto problem si një dëmë real aktivizojnë indet dhe mekanizmat e riparimit të trombocideve dhe kështu aktivizojnë të gjitha mjetet e tjera për të mbajtur mëlqin në forë. Mëlqia e dhja mosur është një patologi e heshtur. Simptomat për se mungojnë në shumit së në rasteve dhe mund të vëre në mënyrë jo konkrete nga specialistët e fushës. Pas i ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja ti bunit like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tuhë.